Situata e motit në zonat malore të Shkodrës dhe malësisë së madhe vijon të mbetet e pandryshuar në aksin Bog-Theth në lartësi mbi 1200 metra. Ka rreshje bore me intensitet të ulët, ndërsa temperaturat janë ulur ndjeshëm. Trashësia e borës nuk i kalon 15 cm. Mjetet borëpastruese të kompanive kontraktore për mirëmbajtjen e rrugëve Bog-Theth dhe në zonën e qafthores bëjnë vazhdimisht largimin e borës nga rruga dhe aty ku është e nevojshme bëjnë edhe kriposjen. Rrugët janë të gjitha të hapura për qarkullimin e mjeteve, ndërkohë drejtuesit e mjeteve këshillohet të lëvizin me zinxhir. Edhe në aksin Tamar-Vermosh kanë filluar rreshjet e borës, por pa krijuar probleme në rrugë. Edhe në Korç gjatë paradites kanë nisur rreshjet e borës. Rreshjet e shiut u zëvendësuan me ato të borës në aksin Dart-Boboshtic dhe në lartësi mbi 1400 metra. Nga ana e kontraktorit është punuar për pastrimin e këtij aksi nga dëbora dhe qarkullimi i mjeteve bëhet normal. Pavarësisht rënjes edhe gjatë natës, temperaturat minimale kanë qenë pozitive, 3 deri në 4 gradë Celsius.